Faleminderit kryetar. Me datën 26 mars ishte një vizitë pune në kryeqytetin e Republikës së Shqipërisë, ku përveç presidentit Bajram Begaj, kryeministrit Edi Rama, ju takuat edhe kryeparlamentaren Lindita Nikolla. Në këtë takim me ju prezente u pa edhe e njohur atashme Dejona Mihajli. A mund na thoni cila ishte, për çka ishte ajo, në çfarë cilësie ishte ajo në këtë vizitë, cili ishte kontributi i zonjës Mihajli në këtë takim? Po, unë isha shumë e qartë dhe potencova që ishte një vizitë punë ndërshtetërore dhe potencova saksisht që zonja Mihajli ka qenë pjesë e takimit me kryeparlamentaren e Shqipërisë, zonjën Lindita Nikolla. Nëse është dashje të merret një këshilltare e grupit parlamentar të vetëvendosjes në takim të tillë, për që ju njoftuar me mbarvajtjen e punës së parlamenteve, atër është dashtë të merren këshiltartët e gjitha grupeve parlamentare, për ndryshe, pjesëmarrja e zonjës Mihajli në takimet e tila është shkelje e protokollit shtetënor dhe nuk guxon të lejohet në asnjë formë dhe në asnjë rrethon. Kjo tregon qartë se ju jeni të mvarur, sikur që grupi ju i parlamentar, që është i mvarur nga direktivat e zonjës Mihajli, tani më ju e vërtetoni se dhe ju si kryeministër i vendit jeni i kontrolluar dhe i, do më thonë, i përfillni direktivat që vinë direkt nga jo, e që nuk dihet kush e dirigjon Dejona Mihajli në institucionet e vendit. Faleminderit shumë, kryetar. Pyetja ime ishte shumë e qartë dhe shumë konkrete. Në çfarë cilësie ishte Dejona Mihajli dhe cili ishte kontributi i saj? Nëse Dejona Mihajli është nga Tirana, është dashur ta presë kryeministrin në Tiranë nga pala e Tiranës. Vetë pjesëmarrja e Dejona Mihajlit në këtë takim është shpërdorim i taksave të qytetarëve të Republikës Kosovës dhe keq shpërdorim i detyrës zyrtare nga kryeministri i vendit Albin Kurti. Sa i përket qeverisjes së juaj, do të ballafaqohemi pas pak në debatin parlamentar për keq qeverisjen tuaj dy vjeçare dhe aty do ta marrësh përgjigjen se si ke qeverisur për këto dy vjet. Po përgjigjen më të mirë ke dil kontakto me qytetarët e vendit. Shqiptari është edhe Martin Berisha në Kroaci, Albin Kurti.